Vendimi i gjykatës është ky. Pranimin e kërkesë padisë. Detyrimin e sekretarit të qytetit bashkisë gjykatës të shpallet të publikojë aktet e qytetit bashkisë të marrë datën 35. Vendim për shkarkimin e kryetarit të qytetit Moza Çomo. Vendim për zgjedhjen e kryetarit të qytetit bashkisë Zonjë Vjolca Koko. Vendim për shfrytëzimin e vendimit të qytetit bashkisë numër 45 datë 24/5/2018. Çdo gjë është e firmosur nga kryetari gjykatës administrative dhe në sekretaria përkatëse. Ligji thotë që mbledhjen e këshillit bashkisë e thërret kryetari i këshillit, mungesë kryetarit nën kryetari i këshillit dhe gjithashtu dhe me një të tretën e firmave të bëjnë kërkesë një e treta e firmave të këshilltarve, më falë të antarve këshillit dhe prapë kjo ndodhë në rastet e emergjensës, në rastet që nuk ka kryetar, sekretare të tjera, mund të ndjerë dhe në të lloj forme. Asnjë nga këshilltarët nëse kam pyetur unë, të grupit të Partisë Demokratike dhe të LSI-s, përveç dy këshilltarëve që ju kishit rënë dakord për arsye që i din ato dhe juve, që dy bashkoheshin atë mbledhje, nuk ka qenë i në dieni për zhvillimin e kësaj mbledhje. E pa, e dyta, ju keni dakord, jeni drejtuar gjykatës, unë e pash vendimin e gjykatës, u njofa me të, është një vendim që sërë që vendimet e gjykatës merren të drejta apo të pa drejta, jemi detyruar t'i respektojmë, pavarësisht se unë duhet të shprehem që është një vendim i marrë në kushtet e një frustracioni për shkak të vetimit. Ky është gjykimi im mbi gjyqtarin. Pavarësisht kësaj tash vendimi është i zbatuar. Por në momentin që ne jemi brenda afateve për të bërë apelimin e këtij vendimi, pra të kalojmë 5 ditë, dje ka shkuar shkresa në karu shkresa pranë Këshillit Bashkisë, do të kalojnë 5 ditë, do shikojnë procedurat, do merret avokati me këtë dhe jemi në proces ankimimi. Kështu që nuk mund të zbatohet një vendim i gjykatës, pra aq kohë sa ne nuk është mbyllur etapa e jure. Ne nuk kemi asnjë kundërshtim, po që se vendimi i gjykatës apelit do të vendosi që zoja Mimoza Çomo duhet ta liroj këtë pozicion, me njëherë do të bëhet kjo gjë. Duke u mbështetur në ligjin e qeverisjes vendore të 2015-s, është detyrë e kryetarit të këshillit bashkiak për të thirrur mbledhjen. Vetëm në rastet e emergjencave, 1/3 e antarëve të këshillit thërresin me emergjencë këtë mbledhje, gjë e cila nuk ka konstituar, edhe nuk është konstatuar ndonjë emergjencë e cila të mblidhej pas 2 ditëve që ne kishim mbaruar mbledhje për të thirrur mbledhjen e radhës. Në momentin që ne bashkë kemi komunikuar me mesazhe dhe mua më ka ardhur që ju jeni shprehur që nuk keni kontaktuar me mua, nuk është e vërtetë, ne jemi marrë vesh nëpërmjet mesazheve dhe këto që un po i deklaroj në media, ja u kam thënë edhe ju dhe ju me padurimin tuaj e mblodhët mbledhjen, është e drejta juaj ta mbillni. Sa legjitime është dhe sa i saktë është ky vendim apo sa do të jetë i formës së prerë ky vendim që të zbardhë përfundimisht, këtë do t'ja lëm gjykatës së apelit. Në që se mua shumica absolute e këti këshilë bashkjak më beson një dëtyrë, unë do të bëj. A më rëllë, e të besoj. Unë do të bëj. Se ka marrë me ndërgjegje të plokë mëzat, unë të më kuptoni të gjithë ju. Që s'ka si me mosë në gjithë të gjithë të gjithë që janë këtu, unë do marrë që fardohoj për njësi që më beson shumica absolute e këti këshilë bashkjak. Kemi një rendit e para, të nisemi me halet e gjyqtarëve, problemet që ka Gjirokastra, dhe jo të zihemi për dy karrike, se kush do ulet atje dhe kush do ulet këtu. Gjirokastra ka pasur probleme dhe vështirësira shumë të mëdha, ku janë shëmur dhe palate, janë blokuar dhe ura, kanë vëshuar dhe lumet, janë rrezikuar dhe shpira, dhe asnjëherë nuk kemi mbledhur këshilli në mënyrë emergjente. Mirë po, këshilli u mblot në mënyrë emergjente përse, sepse do lëvizin dy karrike. Prandaj, ju si kryetare vazhdoni mbledhjen me hallet dhe problemet e qytetarëve. Që ai vendim merr formën e prerë, ku mbaron ankimimi që është bërë në gjykatën e apelit. Në moment që neve na vjen në gjykatë e apelit, që gjykatë e apelit rëzon mbledhjen e asaj date dhe jep vendimin e formës së prerë, që ajo mbledhje ishte e pasakt,
atëherë ne jemi detyruar moza të falenderoj të gjithë këshilltarët, të çojnë ajo karrige dhe të ikin, dhe në atë karrige të vijë zonja Dokoresh. Përgjegjësinë ligjore në bazë të ligjit 139 e keni ju. Të lutem, sepse gjykata nxori vendimin dhe ju ngarkoi ju përgjegjësi për të zbarur të gjitha aktet datës 30 dhe të gjitha merat. Të lutem shumë, unë nuk kam se nuk bëj kurasë personat ligjore. Përgjegjësinë ta mbani ju ligjërisht, sepse nëse ju i thoni kryetarës që stop se është këtu, ajo s'ka një votë si ne, rrogën s'ka më të madhe na ne, qytetarë, kështu që kemi ardhur për problemet e qytetarëve, hajde kalojmë. Po që të bëni këto pazare kështu nuk bëhen, sepse do mbani ju përgjegjësinë ligjore. Materiali ju është dorëzuar në kohë. Është mbledh ka kaluar në Komisionin Ekonomik, është diskutuar atje. Dhe unë këtu kam ardhur nuk ua paraqes materialin në momentin e fundit dhe kërkoj nga ju ta miratoni këtë sepse ka afate ligjore. Unë kam respektuar që në momentin ose bashkia, më falni, ka respektuar që në momentin e hartimit të këtij relacioni ka respektuar afatet ligjore.